Ky është personi në fjalë. Pik, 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 pik. Nëse ka mundësi, emri i tij anonim. Unë jam pik, pik, pik. Dua të shikoj për pik, pik, pik. A ka ndjenja për mu, ky person, dhe a vlen të rikthehem me të. Të lutem i nderum, se jam pak në hall, që ka mundësi me mbet anonim, po tepër a ke për më kjo përgjigje. Që ajo përgjigje ka ndjenja, po e ka acaru, e ka për mu i nderum. Këta s'pe kuptoj, po a ka ky ndjenja për Unë aty ma shumë pe ndi që ju. Edhe pe ndi që është dikush tjetër aty në energjinë e tina. Nuk e di kush është ajo, po qashtu pe ndi. Ma shumë jam tu ndi që ju, më fejan, në keq, shumë.